Tenori Rik Lodjan Kaçani dhe soprano Angelida Kamani janë dy të rinj të talentuar, të cilët kanë sprovuar veten me dëshirën e madhe për të qenë pjesë e operas ëndër çdo artisti të ri. Dita e dy të rinjve nis me prova për të mbajtur në formë zërin, e kjo nuk mbaron as në shtëpi. E këtë mundohemi që mos të jemi shumë bezdisur. Këta dy artistë janë partner jo vetëm në skenë, por edhe në jetë. Është shumë mirë, duke thënë, duke parë dhe eksperienca, sepse teatri jonë ka pas dhe eksperienca më përpara që ka pas çifte. Dhe mund them që është gjëja më e mirë. Kaçani ja ka dalë, pas 5 vitesh punë si artist i jashtëm, më në fund ka fituar skenën, pas roleve të rëndësishme që realizoi për në operën Paljaçi, me regjitë e Inda Mulës dhe në operën Don Giovanni. Ndihemi mbushur dhe ndihemi fat që jam këtu. Pa tjetër, për artistin është puna. Është punë, një punë që do thosha pagesa, është thjesht sa për të mirë mbajtur artistin, por nuk besoj se ka çmim. Ndihesh pak xheloze që Klodi ka arritur të hyjë në dyert e teatrit të operës dhe baletit dhe ti ende je të shhapur deri diku der apo jo totalisht? Jo, xheloze. Absolutisht jam shumë e lumtur. Ndërsa partnerja e tij, sopranoja Angelida Kamani, është në rrugën e duhur, pas i fitoj festivalin Marie Kraja, dhe në CV-në saj, ka shënuar edhe dy role në opera. Duhet të them që Marie Kraja është mundësia absolutisht më e mirë këtu në Shqipëri, është një sfidë e cila përball çdo të ri për sprovuar veten e tij, për të parë sa vlen, sepse gjykohesh nga një panel, nga një jury ndërkombëtare. Diçes në opera Orfeo dhe Euridice, Gluk dhe rolin e Suzanës në operën Dasma e Figaros, Mozart. Fati duket se po i buzëqesh. Pas masterclassit të realizuar me Monila Jahun, tashmë është ftuar krah artistëve të parë të operas për të interpretuar në koncertin Trillet e Mozartit. Ndihem shumë mirë, vërtet, falenderoj teatrin për ftesën që më bë. Është gjithmonë shumë kënaqësi të këndosh me orkestër dhe të këndosh Mozart patjetër, sidomos në moshën time duhet lëvruar shumë. Këshillat më të sinqerta thonë se i marrin nga njëri tjetri. Po nuk ngelemi bosh, kemi ku t'i kërkojmë një ide, një këndvështrim të asaj që farë ne luajmë. Ende nuk kanë interpretuar në një opera bashkë, por ëndër kanë që të interpretojnë Traviatën.